Përshëndetje nga sofra shqiptare. Sot kam sjellur mënyrën se si bëj unë mbushjen e petave tortili për duruma, përgatitja shumë e thjesht, besoj se kam ju pëlqyer. Për lirjen e petave të durumave, petave tortili, na nevojiten, këtu kam 3 lugë gjelle me kos, mund të shtoni dhe ajë kosin qofë se doni, 3 lugë gjelle me majonez, unë po përgatis për masa më të vogla, qofë se ju përgatitni për masa më të mdoja atëherë, përgatitni më shumë do me thonë, atëherë shtoni masat, dhe na nevojiten melmeza, këtu kam një lukë të mesme me origano, një lukë të mesme me veget, dhe pak hudhër të bluar, i hedhim. Shtojmë gjysë më lukë me syrup shejke, ndryshe njihet si ufull e shekës, ju mund të shtoni dhe ufull të thjesht në qovë se doni, dhe një lukë gjelle me keqap, përzi mirë masën dhe me këtë masë të përgatitur do i li petat e durumave. Pra ju jep një shije shumë të mirë kjo masë, kjo salcë ndryshe ta quaj, dhe është gati për t'i lyer petat e durumave. Pasi kemi bërë përgatitjen e mishit, recetën e keni në videon tjetër, dhe përgatitjen e salcës, atëherë filloj me mbushjen e petave tortili, pra përgatitjen e durumave. Kësaj radhe i kam blerë në market, kurse një herë tjetër do e sjelli vetëm recetën e këtyre petave se si përgatiten. Marr një petë dhe gjithashtu na nevojiten dhe perimet llojeve të ndryshme, kam domate, qept, kuqe, sallatë, jeshile. Marr kështu letër përpjekje dhe vendosi në gjysmën, pak më pak se gjysma e petës së tortilit. Hedhin nga salca e përgatitur. Salcën kështu e përhapi me lukë në sipërfaqen e petës. Vendosi sallatë jeshile, unë ka pak në si përfaqe, disa pjesë qepve, domate, dhe sojse shmjaftushëm, dhe i vendosi mish. Hedhi për sëri salc, bimishin, dhe bëj rokolisin, kështu një qosh e rokolisi. Dhe filloj në formë role të bëj rokolisin. Pra kjo letra përpjekje ndimon që ta merë formën, ja pra dhe si duket. Kështu në mënyrë njëtë vazhdojmë dhe me peta tjera. Në këtë mënyrë hedhim salcë. S'na ka ngelur asgjë tjetër, vetëm se t'ja shijojmë shijen. Kanë pamjet mrekullueshme dhe në shije besoj se janë ashtu të njëjta. Të gjithë ju që do i përgatisni në këtë mënyrë ju bëftë mirë, kurse ju që pëlqeni këtë recetë mund të bëni like dhe të abononu në kanalin tonë për receta të reja. Miru takoshmi në recetën e radhës.